Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Alpce. Edhe sonte në intervista speciale kemi të ftuar një punonjësje komunale të kuvendit komunal nga Vetlanda. Ajo është Zyrafeta Manaj. Mirëseri Zyrafeta. Mirësi u gjeta, faleminderit për kohën që keni rezervuar për mua. Bashkim Alpce i uroj suksese dhe si komunitet jemi jashtëzakonisht të lumtur që njerëzve tanë ju hapë një dritare e re këtu në Suedi me televizionin që ju e përfaqësoni dhe i dëshiroj rrugëtim të mbarë televizionin. Shumë faleminderit. Kush është Zyrafeta Manaj dhe nga vjen për publikun tonë? Po, unë jam fëmiu i pestë i prindve të mi, i babait Rahmanit dhe i nënës Zylfije. Kam lindur në qytetin e Suarekës, Theranda tash. Shkollën fillore dhe shkollën e mesme i kam mbaruar në Suarek, kurse fakultetin e kulturës fizike e kam mbaruar në Prishtinë. Tash jam fëmiu i pestë, sepse prindët e mi kanë patur 9 fëmijë dhe nëna ime i ka rritur me kushte shumë të lehta, mund të them, po me ka pas vështirësi si kur gjithë popullata e kosovare që ka qenë në Kosovë në ato vite kur unë isha si fëmijë. Keni studiuar fakultetin e edukatës fizike dhe sportit. Sa keni mujt me punun në këtë drejtim të ndë? Shiqo, unë kam studiuar edukatën fizike dhe më pastaj jam këthyë në vitin 80, në të njëjtën shkollë ku edhe kam mbaruar shkollën fillore. Dhe më thënën, me mësuesit e mi, kam arritë të bëhem edhe kolegë më pastaj. Dhe me thënë të drejten, ka qenë një ndjenë knashtësie, sepse të marrësh një uhëri nga ata mësues dhe të kthesh më pastaj të bëhesh kolegë puni me ta, ishte një knashtësie e veçantë. Mirë po, nuk më kam ndjekë fati mirë në profesionin tim, për arsye se gjatë viteve 79, kur unë isha student në Prishtinë, ne si gjeneratë e kemi patur obligim moral që të punojmë për të rritur moralin e popullit shqiptar në Kosovë, që të vedisohet dhe të kupton që ne jetojnë në stundimin e Jugoslavisë atëhershme. Pikrisht këtu po dojmë me dalë, Zyrafet. Jeni ndër firmat që keni kontribuar kombëtarizmit. Keni qenë dhe Burgosën, na fol pak për teleshikusit tanë. Po, në vitin 80, une arrita të punsohëm në shkollën fillore Vllazërim Bashkim të asaj kohë, dhe në vitin 81, une vazhdova procesin mësimor, njëkosisht jam marrë dhe me ngritjen, si që thashtë, të moralit dhe të vedijës e popullit tonë si studente, me plot shok dhe shoqët mija atje në Prishtinë, dhe përveç pjesëmarrës në demonstrata, jemi marrë edhe me punë aktive. Është bërë një shpëndarje në qytetin e Therandës, unë dhe motra ime Myrveti, e cila nuk jeton më, kemi shpëndarë në shkollën e mesme Jeta e re në Suarek, dhe aty janë gjetën pamfletat në përbankat e nëzënësve, dhe fatkeqësisht, asajna i ka ngellë një pamflet në qantë. Dhe kur ka nërë dhe udhva edhe ka bastis shtepin të onë, në qantën e saj është gjetë një pamflet cilën e kemi shpërndarë në arë. Dhe në vitin, dhe më thënë, 82, burgosëm unë. Arrestohëm dhe burgosëm. Për arrestimin tim, kam në për disa intervista e kam dhonë atë epizodin e arrestimit, qysh me kanë arrestuar nga procesim si morë dhe më pastaj me kanë dërguar në burgun e Mitrovicës. Mirë po, mendojt që është jashtëzakonisht e rëndësishme të dihet se si ka qenë qëndrimi ju në mrenda burgut e Mitrovicës. Po jo them me kompetent të plot, sepse në burgun e Mitrovicës vajza shqiptare asë njëherë nuk ka mujtë më thyje, asë moralisht dhe asë fizikisht. Për kundër torturave të jashtë zakonshme që është bërë ndaj, dhe presionit që është bërë ndaj vajzave
revolucionare të asaj kohë, të cilat kanë luftuar dhe janë përpjek me mishë e me shpirt që të avancojnë çështjen e popullit ton, ose më mirë më thanë të popullatës në Kosovë që ishen të rëbruar në okupimin Jugoslav, me të gjitha ato torturë, me ato mundime, kemi dalë fitimtar për arsye se mundi dhe përpjeket për liri gjeneratës tonë, gjenerata jone, dhe më thani, ka marrë nga gjenerata e më përparme dhe i ka avancuar drejt e lufta e fundit në Kosovë. Edhe për këte jam shumë krenare. Sa qëndruat në burg? Unë jam dënuar 18 muaj, 6 muaj kam qëndruar në burgun e Mitrovicës, ku ka qenë një burg jashtë zakonisht i vështirë. Aty kam parë qëndrimin e vajzave tona dhe kur kam lexuar historinë e Bule Naipit, Persefoni Kokdhimës dhe shumë heroinave të tjera, e kam parë se vërtet qika shqiptare ka qenë e qëndrueshme ndaj gjithë atyre që ka bë okupuesi Gjermani asaj kohë. Mirë po, hiqë ma pak nuk kanë mbetën të dinitetshme edhe vajzat tjera të cilat i burgosi UDB-ja Jugoslave dhe i shpërndajtën e për burgjet, qoftë në Kosovë, qoftë në burgun e Pozharestit në Serbi. Duhet vesh një segment, duhet me të dhënë të një qike shqiptarën. Qefsire Malja ka qenë vajza e cila është burgosër nga UDB-ja Jugoslave dhe për 5 vite ka qëndru në burgun e Pozharestit. Ka qenë një vajz e pa thyshme për kunder gjitha torturave që i ka përbalue, kur i ka vuj denimin prej 5 viteve, është dytëru, e kanë liru dhe me thanën, kushtimisht po them, sepse nga ai burgu i Pozharecit që ka qenë nën rëthojat e asaj godine, është ka arë në burgun e matë të quajtur Kosovë, dhe është ju ka dashtër për çdo ditë të paraqitet në komisariatin e policisë dhe UDB-ja në asë një moment nuk e kalon të lirë edhe pse asajna ju ka dedikua jo se gjoja se polirohet nga burgu. U ashtë dash që ajo pastaj të kaloj në ilegalitet dhe nga ilegaliteti të martohet në Drenicë dhe kështu që në një farmënyrë ju ka shmong u të bashkëve të asaj kohë, ka kriju e familje dhe sot gjendet në Gjermani. Njështë tanë të qeverisë, se sot me i kanë shumë borgë, sidomos botës femërore, sepse nuk ju ka dhonën vendi i duhur në bas luftës, në kohën kërë në theme se jemi në liri. Zyra vete vendosët me lëshu Kosovën dhe erdhët në Suedi. Cëllat ishin në arsyet e asaj? Po, nuk ka qenë e letë për mund të vendosit të vinë në Suedi, asë unë dhe asë familja ime. Unë kam bashkëshorten dhe tre fëmijë. Në kohën kur murëm vendimin të vimë në Suedi, unë u largovan nga puna ku isha në shkollën fillore të Glarevës, për të vetë me në arsye sepse e kam dash lirina atë dhe o tim. Edhe për kunder burgu që e kam bajt, prapë komiteti asaj kohë nuk me lejoj të vazhdoj punën. Unë bëra përpjekje edhe në gadimet e Lipjanit të punoj, mirë po adhë aty pas disa mujve me ranë gjurë, sepse nuk i kisha dokumentin i cilë e verifikonte për shtatësmërin time politike për të vazhduar punën në arsim, dhe mbetëm edhe bashkëshorti mbeti pa punë, dhe më thane, humbi punën dhe ishim të detyruar që të bënim një zgjidhje. Atëhere pa ta punuar një kohë, kemi unë dhe vajzat e fshatit Glarev kemi bën një punë jashtë zakonisht mirë për arsye se ju kemi përgjigj zërit e adhevët duke munduar që të aktivizohemi dhe të nxjerrim vajzat e cilat nuk lejoshin nga prindërit të merrnin të vazhdonin shkollën, atëherë ne morëm vendim që të shkonim në për shtëpi të i bindim prindërit të tyre sepse vajza shqiptare duhet të shkollohet. Në disa raste ja kemi arri qëllimin edhe kemi bën një punë të mirë. Mirë po, fëmijo donë bukë për me hangër, nuk pytë fëmijo se punon babi ose nëna, mirë po a i donë
jetën e vetë me a realizua. Ne nuk kemi mujtë të gjemë vetë vetën kërku, për arsye se okupimi Jugoslavë na largoj nga puna, mbetëm të pa punë, dhe e vetë mja zgjidhje dhe ishte të marrim rrugët e mërgimit për paranesh, dhe kjo ishte arsyeja pse ne u deshtëm të lenim Kosovën dhe të migrojmë në Sujtë. Cilin qytet atërut për herë të parë? Kosovë vendosët? Po, fillimisht erdhëm në Malmë, edhe pse unë isha shtatzan me djalin toni cili pas 20 dite lindi që erdhëm në Suedi. Në Malmë me kujtoj që kemi mënejt vetëm një natë dhe pasaj nga dërgua në Stokholm. Nga Stokholmi pas 20 dite lindi mërgimi dhe neve nga transferuar në qytetin e Degëfoshit. Aty kemi qëndruar afërsisht 3 vjetë për dire sa e kemi marrë leje qëndrimin. Në qytetin e Degëfoshit, mu i me thanë që kemi qenë bi 40 familje shqiptarë. Ishte një ko jashtë zakonisht e vështirë e ranë për neve, sepse ndëgjonim për çdo ditë që situata në Kosovë vështirësohej. Jugoslavia ose Serbia e asaj ko për çdo ditë më tepër rritte agresorin ndaj popullatës sonë. Dhe atëherë, bashkëshortet dhe unë, se bashkëm me komunitetin aty, morëm vendimin që të hapim shkollën Shqipë. Me thënë të drejtën, një mësues kryesor ka qenë bashkëshorti im Gjaferi, jemi organizuar, e kemi hapur shkollën Shqipe dhe është bërë shumë mirë, sepse arritëm të i përshinim gjithë në zanësi që ishin aty, për të vazhduar shkollimin, se paku për të arrujtë rënjen dhe për të arrujtur kulturen, me gjithë se gjuha për aqë kohë të shkurt nuk mund të hupë, ajo kuptohet, mirë po është dashtë i mbajmë të bëhme si kur prind që interesohen për një familje të gjerë, atëherë edhe ne i vumë vetës dëtyrë që të hapim shkollën Shqipe dhe të kontribojmë me fëmijët, të i klasifikojmë dhe të vazhdojmë me shkollën Shqipe. Sota asaj dite ju akoma do më tonë kontribojmë për ideologjinë kombëtare. Qëka keni bërë në këtë drejtim saksisht në Suedi? Po, shqyqon, asë njëherë nuk është e mjaftushme për të kontribuar për komunitetin të tëndë. Sa do që mundoh është njerëjo të bëjt diçka, gjdo herë me vend të thot të bëjt dhe një diçka tjetër më të mirë në kuadër të... Ja, për shembol, për marë shembol televizionin tuaj. Para disa viteve, ne kemi pas një radio, me sa kujtoj unë e gjysore ka qenë emision e Gjuhën Shqipe, dhe gjithë shqiptarë, gjithë komuniteti yn e pritnim kur vinte koha për të ndëgjua radion i cila i dedikohe komuniteti shqiptarë këtu në Suedi. Kurse sot, a ka ma knashti se sa të fletë në gjuhën Shqipe këtu në mesin e Suedis dhe të kemi televizionin tonë. Edhe sot, nëse unë si aktiviste e një organizate, një rjetja, apo një shoqate, mundohem të bëjt diçka për komunitetin tonë, nuk është ajo e tëra që mund të bëjmë, se cilin nga ne mund të bëjmë diçka matë madhe, dhe gjitha këto, kur mblidhen bashkë, ta jepë një efektin e duhur. Ne sot në Suedi kemi, për shembull, unë i kam pru fëmijët e mi të vegjël, njëri nga ata ka lindë këtu, tash kam 4 nipër, nipërit e mi, nëse ne nuk jemi ata që duhet të jam bjellim, ose ta ruaj në rënjen e vetë, atëherë gradualisht do të zhdukemi si popël këtu. Mirë po, ne gjdoherë duhet të avancojmë me punën tonë, qoftë ju si televizion, qoftë ne në për shoqata, asociacionet të ndryshme, dhe të avancojmë, dhe më thonën, të avancojmë kulturën tonë, gjuhën, traditën, gjitha këto, të ruajmë në përmes këtyre organizimeve. Ju drejtoni edhe një shoqatë? Po, është e vërtet, në qytetin e Vitlëndës ekziston shoqata Marie Shllaku, përveç asaj, ne, unë personalisht, me disa gra aktive, kemi krijuar dhe rrjetin e gruas aktive këtu në Suedi, ku në përmes televizionit tuaj i bëj apel të gjitha grave shqiptare,
që janë ato që janë të interesuara të kontaktojnë me mua, të zgjerojmë rrjetin dhe të bëjmë gjëra të mira për fëmijët tanë, për niprit, për mbesat, për pasardhësit tanë të cilët këtu çdo ditë më tepër po rriten si komunitet dhe mendoj që në kuadër të këtij rrjeti të bëjmë gjëra të mira bashkë. Për shembull, domethënë me çfarë do merret rrjeti ose me çfarë po merret edhe tani? Po ja, na në vitin në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë kemi organizuar tribunën e parë në kuadër të rrjetit, përveç disa evente tjera të cilat kanë qenë më të vogla, mirë po këto dy tribuna që organizuan me rastin e 100 vjetorit pavarësisë Shqipërisë dhe kjo me rastin e 10 vjetorit e shtetësisë e Kosovës, kanë qenë në dy tribuna të cilat kanë përfshi tema ku roli i gruas shqiptare ka qenë bërthama kryesore e referateve dhe kontributi i tyre në luftrat për liri, qoftë në pavarësinë e Kosovës, qoftë në luftën e fundit Kosovës. Aty kanë marrë pjesë referus të që kanë ardhë edhe nga Stokholm, edhe nga qytetet më të larta të Suedisë, dhe ka qenë një interesim jashtëzakonisht i madhë nga komuniteti shqiptar, mirë po ka qenë edhe tema që janë paraqitur në atë tribun, kanë qenë në tema që janë shtjellu në mënyrë profesionale. Me këte, them se rrjeti dal nga dal dhe çdo vit më tepër, po të regon rëndësinë e vetë, rolin e vetë në Suedi, sepse ne këtu në Suedi nuk duhet të punojmë vetëm për vetën tonë, mirë po duhet të pasqyrojmë edhe të shteti suedez, sepse gruja shqiptare ka mundësi, ka kapacitete, ka edhe aftësi të jetë qoftë në profilet politike, qoftë në aktivitetet të tjera kulturore, apo edhe si krijuese, më thënën është e aftë, të bartë mbi vete përgjithësit edhe më të rënda se sa mendohet. Dhe vete për këthejemi punës njëherë. Jo, jeni punojnë se në kuvendin komunal të Vetlandës. Cila është puna juaj saktësisht për të leshikosit tonë? Unë punëtore e arsimit, merre me shkrime, kam disa librat mi të botuar, disa të tjerë pritën të botohë, kam një përmbledhje të poezive të përkryer në gjuhën suedeze nga albanologu i më njohur Ulmar Kvik, libri i cili pret vetëm botimin, sepse është i rëmbëllaksuar në tërsi me recensim me të gjitha ato që fa i duhet një libri, kështu që po presë shpresoj që kam mesi i verës do delë edhe aj, kam në edhe disa kam një libër për fëmijë në dorëshkrim, një roman dhe një biografi të një aktivisti që ka dhënë shumë për çështjen shqiptare të zotëriut Halil Male, është një monografi që do të delë për atë, jo vetëm për atë, po ajo ka qenë, është një familje e tërë e cila ka qenë në dispozicion të çështjes sonë kombëtare dhe menzi po pres me përfundume, finalizue, kështu që kam planet e gjëra në krim të ri. Mesazhe juaj për të leshikusit tanë, Xhafit? Kështu, mesazhi im do tjetë ky. Edhe njëherë po them se televizioni Alpse është një dritare e re për komunitetin tonë shqiptar. Pra ndaj, ne të gjithë shqiptare që jemi këtu në Suedi, ta marrim si obligim moral që ti ndihmojmë televizionit tonë për të mirën e brezave tonë, për rinin tonë, për fëmi tonë, sepse këta në përmes televizionit tuaj mund të arruaj në rënjen, mund të avansohen më të tje në qëfar do lëmije tjetër, qoftë në kulturë, në histori, në gjumë. Ky është një bazament shumë i qëndrushëm dhe shpresoj, uroj që këj televizion të ketë jetë shumë të gjatë. Por edhe i bëj thirë edhe apel gjithë komunitetit tonë që se cilin e mënyrën e vetë, të ndihmojnë televizionin që të rrugtoj sa më gjatë që është e mundur. Shumë faleminderit që ishit, dëshiroj suksese dhe mbarësi. Faleminderit për juve që keni rezervu kohë mosafir juaj dhe ndihem jashtëzakonisht mirë. Faleminderit shumë. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, natën e mirë dhe mirë mbështetje.